jemi sot për ta përmbyllur fazën e audicioneve të Fresh Voice-it në Korçë. Unë e dua vendin tim, prandaj jam këtu. E dua me të mirat dhe të këqija që ka. E doja po një lloj kur prisja për muaj me radh babain tim të trokiste në derë për të kthyer nga vendet e huaja ku punonte. Punonte sepse këtu ishin shuar gjithë ëndra që ai kishte. E doja vendin tim edhe kur e prisja me padurim Krishtlindjen apo Pashkën për të bashkuar gjithë si një familje, më të bashkuar se kur. Kishin ato të vetën festa që na bashkonin. Babi im ka humbur shumë nga rritja jon. Ai nuk ka qenë asnjëherë spektator në eventet ku unë moderoja apo aktroja. Nuk ka qenë asnjëherë pjesë e sukseseve apo edhe e dështimeve të mia. Dhe kjo e gjitha për fajt të politikave as pak të mira që janë ndjekur gjithë këto vite në Shqipërinë tonë. Unë dua që vendim të lulëzoj dhe të prosperoj. Prandaj dhe u ofrova në politikë, sepse është ndoshta ai vetmi mekanizëm që bën ndryshimin rrënjësor të një vendi. Nuk mund të ketë asgjë perfekte dhe objektivat nuk mund të realizohen të gjitha në 100%. Do doja të mos e ndalja ëndrrën time. Do doja të mos i ndalja energjitë mia. Do doja që gjithçka jetë jepja një shpresë të re. Do vazhdoja të ndërtoja një kështjell me të rinj të cilët nesër do të jenë shembulli i një shoqërie shqiptare të denjë për një Shqipëri europiane. Kemi vërtet shumë ëndra dhe shumë dëshira, por për të realizuar ato vërtet duhet të zihemi nga gjumi dhe duhet të lëvizim ne. Qëndroj tek shpreha e dytë dhe po them që Fresh Voice është indicia për të zgjuar. Thuaj një libër që të ka ndryshuar konceptin tëm për jetën. Tolstoi është një nga autorët e mi të preferuar, Anna Karenina, Lolita, janë shumë libra, në fakt nuk mund t'i ndaj. Kështu që librat nuk mund të ndajnë, librat janë të pandashëm. Si çupë këpe Korçë që jam, ju uroj mirëseardhjen në Korçën e Lakrorit pandi, se harrove ta përmendje këtë, jo për gjë, po ma kujtuan miq tan, ishin të gjithë gjatë kohës duke thënë Lakror, Lakror, më bëri përshtypje se ne kemi edhe gjëra të tjera, megjithatë uroj ta provoni edhe Lakrorin ton. Përveç Lakrorit, është e sigurt që ka edhe Kërnacka këtu, se po janë djer. Çdo grua që kupton problemet e drejtimit të një shtëpie, e ka më të lehtë të kuptoj problemet e drejtimit të një shteti. Ne nuk kemi të kënaqur dhe nuk do të jemi derisa drejtësia të fillojë të lëvizë ujëra dhe drejtësinë në rrjetën e tyre të duhur. Nëse do ishit nash filmi, cili personazh do ishit? Si Mato Grudoja që deshte të qëllonte me to për të bërë dëm, po në fakt nuk bëri. Unë veçoj Goethen. Më duket tepër realist në ato që thot. Ajo që unë dua të citoj është pikërisht ajo poezia katërvankshe. Tregon se në qoftë se humbim dinjitetin, atëherë kemi humbur gjithçka. Gjithçka tjetër është e rikuperueshme. Nuk mund të zhdukësh një popull thjesht duke luftuar. Është dituria ajo që e mban gjallë një popull. Siç thotë thuhet edhe shpreha, që në qoftë se ke zhdukur arsimin e një popull, atë është shuar një popull. Dhe nuk mund të shuash një popull vetëm me luftë. Pastaj përket shpatës, uam pëlqen të kem një shpatë patriotike, ku qezim. Duhet diçka, duhet që ata jashtë të futen brenda dhe të bëjnë pjesë e jonë. Duhet një shtys, duhet një nxitje. Ne që jemi këtu duhet të bëhemi dinamo që vendos motorin në punë. Mos u shqetëso, e kuptojmë shumë mirë çfarë do të thosh. Ideja se do të bësi diçka e pa thënë, nga ndonjëherë pa thënë është më e thënë se sa vetë deklaruara. Jam me parimin që me miq duhet të kesh besim. Dhe un kam personalisht gjithmonë besim te miqtë mi dhe besoj pa asnjë lloj kompleksi, pa asnjë lloj probleme. Nga kush do të ruash sot? Nga joti, se nga armiku e di që do ruash. Si e shpjegon shprehje? Politika është më e rrezikshme se lufta, sepse në luftë ju vriteni vetëm një herë. Ti ke qenë në luftë se je akoma gjallë. Po të tregoja plagët o gazi. Jo. E di pse s'm kanë vrarë gazi, sepse Korça dhe Korçarat, po sidomos zona e Maliqit, po të deshi nuk ka plumb. Në Shkodër numri i antarëve të Rinisë Euro-Socialiste është më i madh se sa numri i antarëve të Partisë Socialiste. Është kjo arsye që sot të gjithë bashkë këtu, nga Korça, duke mbyllur me përfaqësuesit e Kavajës, ne me gojën plot themi se ky i kaloi, apo më mirë qartazi të i kaloi kufit e një projekti për të identifikuar leadershipin e arshëm të Fresh Voice-it dhe do të vazhdoj të mbesi një zë i një prezi që kërkon më shumë, më mirë dhe që nuk ka kohë të pres me doktrinat e asaj që i mësuar të gjojmë çdo tente. Duke u drejtuar ju ka vajzëve këtu në tribunë në pazarin e Korçës, dëshiroj të them se raundi i parë mbyllet. Ju faleminderit shumë për këtë emocion kaq të veçantë.